Kalleshi Center mirpret vajzat për trajtime speciale. Shohim çfarë ka ndodhur në ambientet e kësaj qendre. Përshëndetje miqtë të dashur. Siç e shikoni, nata finale e Miss Universe Albania po afron dhe unë më tepër se asnjëherë kam vendosur që vajzat e Miss Universit të jenë prezente në qendrën time për të pasur forma sa më të mira dhe perfekte në natën finale. Drenimi, modelimi, tonifikimi, dobësimi, qoftë dhe zhdukja e celulitit, patjetër që do gjenden tek Anila Kalleshi Center. Ju falenderoj.